Në orët e para të mëngjesit të sëmërkurës kisha e Shën Athanasin në dhërmi është prishur duke sillë reagimin e ashpër të ortodoksëve shqiptar. Në faqen e saj zyrtare në rrjetin social Facebook, kisha ortodokse ka publikuar fotot e objektit të kultit të prishur në orën 4 të mëngjesit. Turp, turp, turp. Ky është respekti fals dhe hipokrizia pushtetarëve që u implikuan në këtë prishje. Tashmë pritet prej dëuesve dhe ekzekutuesve justifikimi për parimin më tejshëm ligjor e kulturor ndaj pronës së kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë. Është postimi në Facebook i kishës ortodokse. Por përtej klerikëve ortodokse dhe partitë politike kanë reaguar për prishjen e kishës në dhërmi. Deputetët demokratë Arben Ristani, Aldo Bumçi janë nisur drejt dhërmiu, ndërkohë që kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në rrjetin social Facebook ka dënuar dhunën e kryeministrit Rama. Shembja me inuk e kishës është një akt armiqësor i Edi Ramës, një shprehje arrogancës e mënyrës së tij të qeverisjes, që nuk merr në konsiderat qytetarët e nuk dëgjon zërin e tyre. Jo shumë larg nga ty, Koço Kokdima, deputeti i tij i privilegjuar, ka dëmtuar pasurinë kombëtare, bregdetin e të gjithë shqiptarëve me një ndërtim që ka shkelur 10 ligje e 2 plane urbanistike. Por ato saraje nuk prishen, shkruan lideri i opozitës Basha. Edhe kryetari i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut Vangel Dule ka cilësuar vandalizëm qeveritar prishjen e kishës së Shën Athanasit. Në një deklaratë për mediat, Dule thekson se qeveria e cila dështoi të ndërtojë për qytetarët shkolla e spitale, po i shkatëron atyre objektet e kultit e po u dhunon jetën shpirtërore. Asnjë patriotizëm nuk mund të bëhet stre për qëllime grabitse, tashmë të njohura botërisht të Zotit Kokdima, me mbështetjen e kryeministrit Rama ndaj pronave të bregut, deklaron Dule, i cili kërkon ndërhyrje të komunitetit ndërkombëtar.